dhe zotrin për shëndetje, mirë se vini në News 24. Ky është edicion informativ i orës 19 dhe këto janë titujt kryesor të ti. Vion në kuvend seansa maratone këtë fundit të këtij sesioni parlamentar, pritet miratimi ndryshimeve në kodin zgjedhor dhe ligje të reja. Një tjetër pakt është arritur midis Partisë Socialiste dhe Partisë Demokratike. Gratë deputete janë bërë bashkë për kuota gjinore dhe kërkojnë respektimin e tyre dhe listën e hapur. SPAK merë në dorëzim nga Prokuroria e Tiranës fashikut e dosjes së 21 janarit. Prokuroria e posaçme do tetoj për vrasje në rrethana cilësues, është përdorim detyre dhe pengim të së vërtetës. Një zjarri madh ka shpërthyer në fushën e mbetjeve në Vlorë duke krijuar një rej gjigant detymi që mbulon qytetin bregdetar në pikun e sezonit turistik. Sot nis Olimpiada në Paris 2024, sulmohen në gjithë linja e kurudhore trenave të shpejtësisë së lartë në Francë. Fentanili vrau qindra mira amerikan, SHBA ka arrestuar krerët e kartelit meksikan të drogës, njëri prej tyre është djali i El Capo. I shohim tani më të zgjeruara të gjitha informacionet e deri tanishme. Ndryshimet në kodin zgjedhor për votën e diasporës dhe ndarjen e mandateve të deputetëve kanë përfshirë kuvendin në debate. Ligjvënës të opozitës kanë kundërshtuar formulën e re të ndarjes së mandateve, madje edhe aluduan për pazar politik. Ndërkohë, socialisti Damian Gjiknuri dhe demokrati Erbil Lykbashi mbrojtën ndryshimet në ligj. Debatet mes deputetëve për ndryshimet në kodin zgjedhor janë përqendruar tek formula e re e ndarjes së mandateve. Sipas dakordësisë politike në zgjedhjet politike të pranverës së vitit 2025, 1/3 e listës së kandidatëve do të jetë mbyllur, ndërsa pjesa e mbetur prej 2/3 do të jetë hapur dhe kandidatët do të luftojnë me njëri-tjetrin për të marrë sa më shumë vota. Socialisti Damian Gjiknuri, bashkëkartues i Nismës, mbrojti ndryshimet ligjore, duke mbështetur argumentet në analizën dhe krahasimet me mandatet të shpërndara me formulën e zgjedhjeve të vitit 2021. Zoti Sula, ju lutëm tani, mund të kemi pak më shumë respekt për gjithë kolegët, ju lutëm. Mund të mbi 40 mandate, bëheni vetë krasimin të dashur qyëtarë dhe ata që na dëgjojnë. Nga 40 mandate që sot minimalisht janë në lojë me votë para pëlqysje, me sistemin e listave të hapur për me renditje të paracaktuar, ishin 22 mandate po të respektoj kuota dhe 34 mandate po mos të respektoj kuota gjinore. Pra miti i mbylljes së konkurencës rrëzohet nga krahasimi i shifrave. Bashkëkartuesi i Demokratit Nismës, Erbil Lykbashi, edhe pse mbrojti ndryshimet ligjore, nënvizoi faktin se reforma zgjedhore duhet të ishte shumë e thellë, ku të adresoheshin rekomandimit të OSBE Odir dhe rikthimin e koalicioneve zgjedhore. Lodheshin shqiptarët për të votuar individualisht, po vetëm 6 veta do ka përcenin. Ndërkohë që me këtë sistem është 40 veta spaku, do të zgjidhen këtu me votën e drejtë për drejtë shqiptarëve. Do të ketë garë 140 deputet të listave të hapura, pas një prag, mjafton një vot më shumë, do të garojnë për të fituar shumicën e këtyre 40 vendeve. Dhe tani thonë që 40 është më e vogël se 6, po çfarë matematike është kjo? Jo të pak ishin deputetet e opozitës, të cilët kundërshtuan formulën e re të shpërndarjes së mandateve. Ka nevojë për reformë zgjedhore, nderuar koleg deputet, dhe jo për marrëveshje të vogla të cilat e kthejnë kuvendin e Shqipërisë për fatin e keq në një institucion ku gjendet vendi i punës. Frika e Edi Ramës dhe Sali Berishës, e kryeministit dhe ish kryeministit, i detyron të ndërtojnë skalione njerëzish të bindur, që i thonë dorës këmbë, të bardhës zezë e të zezës së bardhë. Ndarja e listës së kandidatëve për deputet në dy grupe na demaskon ne si ligjvënës, si zbatues të parimit orwellian, të gjitha kafshët janë të barabarta, por disa janë më të barabarta se të tjerët. Jam jashtëzakonisht i mallëngjyer, i lumtur që marr pjesë në këtë ceremoni martesore midis Partisë Socialiste dhe Partisë Demokratike. Dëgjoni këtu. Ky vend i jon gjatë quhet vendi shqiponjave. Kot fare se s'ka ne lidhje me këtë punë. Ky është vendi kanerinave.
Kanderinat i zgjedhin kafas, hapi dhe derën, nuk fluturojnë, se në kafas është ngrofët, pi ujë, ha dhe fara. Pjesë e rishikimit të kodit zgjedhor ishte dhe rregullimi i kuotës gjinore, sipas të cilit në pjesën e listës së hapur do të respektohet kuota gjinore, ku pavarësisht votave që do të fitojnë kandidatët në lista, një ndër tre mandate do të rezervohen grave, pavarësisht se mund të marrin më pak vota se kandidatët burra. Dhe që të kemi mundësinë ku 1 në 3 vendet që i përkasin fituesve të jetë grua mbi bazën e votave, numrit të votave që ka marrë duke krahasuar me gratë e tjera. Dhe kjo do t'japi mundësinë që ne të ruajmë minimalisht kuotën gjinore prej 30%. Këtu na ka sjell jo dashuria politike, por një emergjencë kushtetuese. Gjykata kushtetuese kishte shfuqizuar hersin në kodin zgjedhor dhe na kishte vënë disa detyra për sa i përket çështjes së votimit të shtetasve tan jashtë vendit. Nëse nuk do të merreshin këto dy masa, ne do të rrezikonim që zgjedhjet në vitin 2025 të ishin të kontestuara në legalitetin e tyre. Socialistët dhe demokratët bashkuan vota për sankcionimin e ligjit elektoral të votës së diasporës, për të cilën deputetët Majtas dhe Djathas nuk ishin asnjë replikë apo oponencë. Tedi Blushi, Partisë së Lirisë, shpreh se qeveria e kryeministrit Rama ka për agjend shpopullimin e Shqipërisë, prandaj sipas tij janë larguar nga Shqipëria rreth 1 milion shqiptar. Partia e Lirisë thot se ai ka për qëllim frenimin e këtij fenomeni, duke ndihmuar të rinj të marrin kredi me interes, do e paguajë shteti me ndihmën për nënat e reja apo dhënien e një bonusi deri në 10.000 euro për fëmijën e tretë. Ndonse me një popullsi të vogël, Shqipëria kryeson sot renditjen globale të azil kërkuar në Europë. Të dhënat e fundit të Eurostat tregojnë se nga viti 2013, në vitin 2023, në vendet e bashkimit Europian, kërkuan azil 64.215 të mitur shqiptar në moshën 18 vjeç. Prioriteti madhor i Partisë së Lirisë është ndalimi i shpopullimit në përmjet 5 prioriteteve tona për 4 milion shqiptar plus. Partia e Lirisë angazhohet për dhënje në masën 70-100% të pagesës për nënat për 2 vite pas lindjes. Për nënat me 2 dhe më shumë fëmijë do të ketë ulje taksash në pagë dhe në të ardhura. Do t'i japim kredi për çiftet e reja, ku interesat do t'i paguaj shteti. Kredi për blerje shtëpie me interes të subvencionuar dhe zbritje të kredis me 3.000 euro për fëmijën e parë, 6.000 euro për fëmijën e dytë dhe 10.000 euro për fëmijën e tretë. Nisma Thurje paralajmëron se marrëveshjen e PD-PS për mbylljen e listave me rreth 70% të deputetëve që të zgjidhen nga kryetarët e partive do të dërgojnë në gjykatën kushtetuese. Pano Soko tha se kjo është një formule partive të vjetra për të mos lejuar partitë e reja për të hyrë në kuvendin e Shqipërisë. Lajmi mirë është që kjo maskarada që po ndodh sot në parlament do të zhbëhet. Ne dhe ekspertët që na janë bashkangjitur në këtë rast jemi duke punuar mbi një padi që do të bëjmë në gjykatën kushtetuese për të rrëzuar të gjithë këtë që po ndodh sot, të gjithë këtë dhunë që të përfaqësuesit e popullit ushtrojnë ndaj popullit të tyre nëpërmjet forcës së kartonit për të detyruar popullin e tij që të humbasë të drejtën e sovranit. Dhe këtë ne do ta çojmë në gjykatën kushtetuese. Ky është lajmi mirë. Ky parlament sot po vendos që t'ia marrë të drejtën e zgjedhjes qytetarëve dhe t'ia japi kryetarëve përsëri. Pasi i kanë hequr popullit të drejtën e referendumeve, i kanë hequr popullit të drejtën për të ndryshuar kushtetutën, sot po i heqin dhe të drejtën për ta përcaktuar populli kush do të jetë deputeti që do ta përfaqësojë në parlament. Në thelb, këto dy palë të vjetra, parti të vjetra, po bëhen bashkë për të penguar partitë e reja për të futur në parlament. Në gjykatën administrative të Tiranës u zhvillua sot seansa gjyqësore në lidhje me kallëzimin që Fredi Beleri
bërë ndaj presidentit Bajram Begaj për anullimin e dekretit të 4 gushtit të zgjedhjeve në bashkinë e Imarës. Në përfundim të seancës përgatitore u vendos që çështja të kaloj për gjykim. Seanca e ardhshme e gjyqit u caktua për në datën 30 korrik. Në seancë të pranishëm ishin kreu i PD-njës Vangjel Dule dhe avokatja e Belerit Klodiana Gjyzari. Nga ana tjetër të pranishëm ishin edhe përfaqësues të presidencës, përfaqësues të KQZ-s dhe avokati i shtetit. Seanca u shoqërua me debate mes avokates së Fredi Belerit, PD-njës dhe përfaqësuesit të presidencës dhe avokaturës së shtetit. Në kërkesën drejtuar kësaj gjykate, Beleri argumenton se deri në shprehjen e gjykatës pas ankimimit të vendimit, ky e fundit duhet pezulloj zbatimin e aktit administrativ. Beleri u drejtua gjykatës administrative më njëherë pasi Bajram Begaj dekretoi datën 4 gusht si ditën e mbajtjes së zgjedhjeve, vetëm pak orë pasi KQZ shpalli vakancën dhe kryeministria i kërkoi kreu të shtetit të caktonte datën se ku do të zhvillohej procesi. Prokuroria e Tiranës ka kaluar në SPAK dosjen e 21 janarit për të hetuar vrasjet dhe plagosjet e ndodhura gjatë protestës së vitit 2011 pasi gjykata e lartë e cilësoi prokurorin e posaçme si kompetente për këtë çështje. SPAK do të hetoj i zyrtarët e lartë shtetëror për vrasje në rrethana cilësuese, shpërdorim detyre dhe pengim të zbulimit të së vërtetës. Prokuroria e Tiranës ka kaluar në SPAK 20 fashikuj të dosjes së 21 janarit, pasi gjykata e lartë caktoi si kompetente prokurorinë e posaçme për ta hetuar. Prokuroria e Tiranës ka shpallur mos kompetencë për 21 janarin dhe këtë të premte ja ka dërguar dosjen hetimore prokurorisë së posaçme. Në fashikuj përmenden mosbardhja e vrasjes së Aleks Nikës dhe Hekuran Dedës dhe 6 personave të plagosur. Në fashikuj nuk ka asnjë të pandehur për 2 vrasjet e pasbardhura dhe për të 6 të plagosurit. Drejtësia shqiptare ka dhënë vetëm 4 vite burg në total për 2 njerëz të vrarë, Faik Myrtaj dhe Ziver Veizi, duke i konsideruar ato vrasje nga pakujdesia. Në protestën e vitit 2011 u vran në bulevard Hekuran Deda, Aleks Nika, Faik Myrtaj dhe Ziver Veizi. SPAK urdhërua nga gjykata e lartë të hetoj 21 janarin pasi familja Aleks Nikës kallëzoi ish kryeministrin, ish ministrin e brendshëm dhe ish komandantin e gardës. Procedimi penal është regjistruar me datë 15 korrik të vitit 2024 për 3 vepra penale, që dyshohet se mund të jenë kryer nga ish funksionar të lartë shtetëror dhe jo vrasje nga pakujdesia, siç Prokuroria e Tiranës i cilësoi. SPAK i akuzon për kryerjen e veprave penale, vrasje në rrethana të tjera cilësuese, kryer në bashkëpunim kundër 2 ose më shumë personave dhe në mënyrë të rrezikshme për jetën e shumë personave, shpërdorimi detyrës se kryer në bashkëpunim dhe kryerja e veprimeve që pengojnë zbulimin e së vërtetës e kryer në bashkëpunim. Prokuroria e posaçme ka nisur punën intensive për zbardhjen e 21 janarit. Në SPAK janë thirrur Raimonda Nika dhe Mark Nika, bashortja dhe xhaxhaja Aleks Nikës. Një ditë më vonë, më 23 korrik, u thirr në SPAK Andrea Prendi, ish kreu i gardës në janarin e vitit 2011. Prendi u mor në pyetje për rreth 3 orë 30 minuta. Shtyhet në datë 12 shtator seanca paraprake në SPAK për dosjen e koncesionit të sterilizimit për shkak të mungesës së një avokati. Për herë të parë në sallë ish ministri i Shëndetësisë Ilir Beqaj i arrestuar për hetimet që po kryen për çështjen e abuzimeve me fondet e Bashkimit Evropian, u shpres se aktet e sjella në gjykim përmbajnë të pavërteta. Ish ministri kërkoi të bënte një deklaratë për aktet procedurale që lidhen me hetimin tjetër, por gjykata e ndërpreu pasi në këtë seancë nuk mund të kryeshin veprime për shkak të mungesës së mbrojtjes për një nga të pandehurit. GJKO ka vendosur vazhdimin e masës së sigurisë, arrest në burg për biznesmenin Walter Begaj, bashkëpunëtor me ish-kreun e ARSH-s Eviz Berberi. GJKO orëzoi kërkesën e biznesmenit Walter Begaj për heqjen e sekuestros ndaj kompanisë Dam SHPK. Dyshohet se Walter Begaj
është personi kyç që ka shërbyer për të pastruar paratë e përfituara përmes tenderave të paligjshëm nga kreuja RSH-s. Gjykata e posaçme njofton se pas kërkesës së Walter Begaj të paraqitur në datën 27 maj pranë gjykatës kur kërkon informacion me shkrim mbi gjendjen e procedimit penal dhe verifikimin e nevojave të sigurimit, GKKO ka verifikuar dhe marr informacionin nga ana e SPAK mbi hetimet e kryera dhe nevojat e sigurimit për rastin objekt gjykimi. Mëtej, GKKO njofton se ka vendosur vazhdimin e masës së sigurimit arrest në burg ndaj Walter Begajt të vendosur nga gjykata e posaçme në datën 13 mars, miratuar nga gjykata e posaçme apelit në datën 25 maj. Vjoj me tjera informacione, policia e Krujës ka vën në pranga një 48 vjeçar i cili ka qëlluar me armë në drejtim të efektive gjatë ndërhyrjes në një parcel kanabis. I policia njofton se gjatë kontrolit në Kodër Bub që është konstatuar një parcel ku gjetën 64 bim të dyshuara narkotike kanabis gjatë ndërhyrjes nga shërbimet e policis në parcel. Shtetasi Artur Sala ka qëlluar në ajër me armë zjari. Më pas, policia ka kontroluar edhe banesën e autorit të dyshuar, ku shërbimet e policisë gjetën dhe sekuestruan së bashku me bimët dhe armën e zjarit, një përforcues grushti dhe një shkop bejsbolli. Policia ka njoftuar se 4 persona janë arrestuar në lidhje me ngjarjen e ndodhur mbrëmë në Fushë-Kruj, ku disa kushërinj përplasën me armë zjarri me njëri tjetrin për motive pronësie. Në pranga ka rënë efektivi policisë Saita Ihmetaj Sela, i përfshirë në konflikt të treta afërmit e tij, Fatos dhe Adrian Sela dhe Ylli Sela, 40 vjeç. Një konflikt për pronën në Mamuras, mbrëmjen e sëjntes mes kushërinjve përfundoi në përdorimin e armëve të zjarrit e përpasoi 3 persona kanë mbetur të plagosur. Sipas burimeve policore, efektivi policisë Said Ahmetaj ka shkuar në pronën të cilën ai e pretendonte dhe kishte konflikte me 2 kushërinjtë e tij, Adrian dhe Fatos Sela. Pas konfliktit, efektivi ka qëlluar me armën e shërbimit, ku edhe 2 vëllezërit Sela janë kundërpërgjigjur. Përpasoi efektivi është qëlluar me një plumb në këmbë, ndërkohë të plagosur kanë mbetur edhe vëllezërit Sela. Të tre janë jashtë rrezikut për jetën. Policia njofton se 4 persona janë arrestuar lidhur me këtë ngjarje. Policia i ka komunikuar arrestin në spital Said Ahmetaj, 55 vjeç, i dyshuar për kryerjen e veprës penale, vrasje me dashje mbetur në tentativë, kryer në bashkëpunim. Në pranga kanë rënë edhe Adrian Ahmetaj, 45 vjeç, Fatos Sela, 33 vjeç, Ylli Sela, 40 vjeç, të tre të dyshuar për kryerjen e veprave penale, vrasje me dashje, mbetur në tentativë, kryer në bashkëpunim. Vion tjetë aktiv që prej ditës djeshme, zjari në fushën e mbetjeve në Vlorë. Zjari ka vijuar gjatë gjithnatës, ndërsa shtëllunga dëtymit kanë mbuluar një pjesë të mirë të qytetit duke krijuar shqetësime për pushuesit. Për neutralizimin e flagve, kanë ndërhyrë forcat zjarfikse. Por situata vion të mbetet shqetësuese, është kërkuar ndim nga forcat e armatosura për neutralizimin e flagve të fuqishme. Edhe vitin e kaluar, fusha e mbetjeve në Vlorë përfshin nga zjari për një kohë të gjatë, prej më shumë se 2 javësh. Arestohen autorët e zjarreve në Rogozhin e Kavajës, si pasoj e zjarreve u rezikuan banesa si dhe u dojgjën parcelat të mbjella me ullinj e pem të tjera frutore dhe si përfaqe pyjore në fshatrat Zikgjafaj dhe Sineballaj. Në pranga u vun shtetasit Bardhyl Haxhini dhe Zia Saliu. Në lidhje me ngjarjen, reagoi ministri i brendshëm Tauland Balla, i cili ripërsëriti dhe shpreu se zjarvjonja e qëllimshme është një krim i rënd dhe dënohet deri në 15 vite burgim. Policia dhe strukturat e tjera vartëse të saj do të kenë tolerancë zero në këtë drejtim, nënvizon ministri Balla dhe apeloi qytetarët që të sinjalizojnë policinë e shtetit dhe shërbimin zjarfikës për të identifikuar autorët dhe për të ndihmuar në eliminimin e rrezikut që në momentet e para. €136 milion grant i jepen Shqipërisë nga Bashkimi Evropian për rehabilitimin e kurudhës Vora Njotit gjatë në shkrimit të marrëveshjes në Tiranë. Ministri i Financave dhe ambasadori BE-s dhanë detaje mbi projektin që rehabiliton 120 km binar Hekurudh.
120 km binar, 12 stacione treni, sisteme të reja sinjalizimi, përmirësime sigurie dhe udhëtime të sigurta me shpejtësi deri në 100 km në orë. Kjo pritet jetë linja e kurudhore rehabilituar Vor-Hani-Hotit. Një marrëveshje që siguron 136 milion euro grante të BE-s u nënshkrua në shtëpinë e Evropës në Tiranë nga ministri i Financave Ervin Mete, ambasadori BE Silvio Gonzato dhe Berzh. Granti që nënshkruajmë sot është granti më i madh i akorduar ndonjëherë nga Bashkimi Evropian për një projekt investimi në Shqipëri. Synon të përmirësoj më tej infrastrukturën dhe konektivitetin në Shqipëri përmjet ofrimit të një shërbimi modern të transportit dhe arritjen e lëvizshmërisë së qëndrueshme sipas standardeve të BE-s. Plani i ri i rritjes për vendet e Ballkanit Perëndimor, nga i cili Shqipëria pritet të përfitojë mbi 900 milion euro në formë grant ose kredit buta, do të krijojë edhe më tepër hapësirë financimi. Kjo është linja e kurudhore ndërkombëtare e Shqipërisë me rrjetet e kurudhore rajonale dhe të BE-s. Ajo do të përmirësoj qasje në treg dhe pritet të rrisë trafiku ndërkombëtar të mallrave dhe pasagjerëve drejt porteve, terminaleve, kryeqyteteve dhe aeroporteve me hekurudhë. Lidhja njerëzve është në thelb të idesë europiane. Investimi më i madh i BE-s në Shqipëri deri më sot do të rilidh shqiptarët brenda pjesës tjetër të rajonit dhe Europës me tren. Linja e kurudhore e rinovuar do të nxjerrë udhëtimet brenda vendit, turizmin ndërkombëtar dhe do të mbështesë zhvillimin e përgjithshëm socio-ekonomik të Shqipërisë. Ajo do të reduktojë ndikimin mjedisor të transportit të mallrave dhe të pasagjerëve fal elektrifikimit të linjës së re. Projekti mbështet tranzicionin e gjelbër të Shqipërisë, duke e bërë hekurudhën një mënyrë transporti më efikase dhe më miqësore ndaj klimës. Vetëm pak orë përpara ceremonisë së hapjes së lojrave olimpike në Paris, linjat e hekurudhës në të gjithë Francën u goditën nga disa akte vandale. Autoritetet thanë se shinat e trenave të shpejtësisë së lartë u përfshin nga flakët të vendosura në mënyrë të qëllimshme. Franca po zhvillon një operacion të paprecedent sigurie në Kopaqeja për të siguruar eventin me më shumë se 45.000 policë, 10.000 ushtarë dhe 2.000 agjentë. Rrjeti i trenave me shpejtësi të lartë i Francës u vandalizua përmes një serve primesh të koordinuara që sollën ndërprerje të mëdha në disa prej linjave hekurudhore më të ngarkuara të vendit përpara ceremonisë së hapjes së lojrave olimpike të Parisit të premten. Operatori shtetëror hekurudhor tha se zjarrvënësit kishin shënjestruar shinat dhe instalimet përgjatë linjave që lidhin Parisin me qytete të tilla si Lille në veri, Bordeaux në Perëndim dhe Strasbourg në lindje. Ky operator u bëri thirrje të gjithë udhëtarëve që të shtynë udhëtimet e tyre. Riparimet po kryhen, por trafiku do të ndërpritet rënd të paktën deri në fund të fundjavës. Trenat po ktheheshin në pikat e tyre të nisjes. Natën e kaluar, operatori hekurudhor ishte viktime disa akteve vandalizmi në linjet e shpejtësisë së lartë. Zjarret ishin vënë qëllimisht për të dëmtuar shinat tona, njoftuan autoritetet franceze. Sulmet e koordinuara në rrjetin hekurudhor mund të nxisin një ndjenjë ankthi përpara ceremonisë së hapjes së lojrave olimpike në zemër të Parisit më vonë të premten. Franca po zhvillon një operacion të paprecedent sigurie në Kopaqeje për të siguruar eventin sportiv me më shumë se 45.000 policë, 10.000 ushtarë dhe 2.000 agjentë privat të sigurisë të vendosur në të gjithë vendin. Snajpera do të jenë në përçati dhe dronët do të vëzhgojnë nga ajri. Në këto momente, në Paris ka nisur ceremonia hapse e lojrave olimpike, ku vendi ynë do të përfaqësohet me 8 sportistë të cilët do të kërkojnë të parën medalje olimpike për Shqipërinë, Luiza Gegën dhe Franco Burrain në atletik, Zelimkan Abakrov dhe Islam Duaev dhe Çarman Valjev në mundje, Manjola Konini në qitje dhe Grisi Koçaku dhe Kaltra Meça në notë. Nisin këtë të premte lojrat olimpike Paris 2024 me ceremonin që organizohet në kryeqytetin francez. Në këtë eveniment madhështor, sportist nga vëndet të ndryshme do të përfajsojnë vendin e tyre në fushat përkatse. Saktësisht, do t'jen 10.714 sportist nga 206 shtete që do t'garojnë në olimpiad nga data 26 korik deri më 11 gusht. 32 sportet të ndryshme dhe 322 evente pritet të dhurojnë spektakl për
të gjitha apasionuarit e sportit. Shqipëria merr pjesë për herë të 10 në lojrat olimpike teksa synon që të lërë gjurmë në arenën ndërkombëtare. Skuadra kuqezi përbëhet nga 8 sportistë, 4 nga të cilët janë kualifikuar me normë. Nuk mund të lihem pa përmendur atletja Luiza Gega dhe mundësit e stilit të lirë Zelimkana Bakarov, Islam Dudaev dhe Çermen Valiev. Me ftesa do tjetë atleti Franco Buraj, notarët Kaltra Meqa e Grisi Kojaku, si dhe qitësja Manjola Konini. Sa i takon orareve dhe datave përkatëse, të parën nga shqiptarët do të shikojmë qitësen Manjola Konini, më 27 korik. Më pas brenda 2 ditësh, Kojaku dhe Meqa do të përpiqen të bëjnë më të mirën në notë. Më 3 dhe 4 gusht, Gega dhe Buraj premtojnë shumë në atletik, ndërsa më 8 dhe 10 gusht radhën e Kamundia. Bashkimi Evropian do t'i transferoj Ukrainës 1.5 miliard euro nga të ardhurat prej aseteve të ngrira ruse. Njoftimi u bë nga shefja e Komisionit Evropian, Ursula von der Leyen. Shefja e Bashkimit Evropian, Ursula von der Leyen, ka bërë të ditur të premten se bloku Evropian do t'i dërgoj Ukrainës 1.5 miliard euro të cilat i ka siguruar prej aseteve të ngrira ruse në territorin e BE-s. Sot ne transferojmë 1.5 miliard euro të hyra të siguruara prej aseteve të ngrira ruse me qëllim të rindërtimit dhe mbrojtjes së Ukrainës, ka thënë von der Leyen përmes një postimi në rrjetin social X. Nuk ekziston një mundësi më e mirë për të shfrytzuar paratë e Kremlinit sesa të bëjmë Ukrainën dhe gjithë Evropën një vend më të sigurt për të jetuar, deklaron von der Leyen. Pas nisjes së luftës së Moskës në Ukrainë në shkurt të vitit 2022, Perëndimi ka ngrirë asete ruse në vlerë të 276 miliardë eurove. Grupi i 7 vendeve më të industrializuara në botë, G7, ka vendosur muajin e kaluar që t'i jap një kredi Ukrainës me vlerë të 50 miliardë dollarëve me paratë gjeneruara nga asetet e ngrira ruse. Shumica e fondeve të ngrira ruse, rreth 210 miliardë euro, janë duke u mbajtur në Evropë, ndërsa rreth 10 miliardë dollar janë në Shtetet e Bashkuara. Asete ruse në vlerë të miliarda dollarëve ka edhe në Japoni dhe Britani. Moska në anën tjetër ka ndërmarrë masa ligjore kundër këtij vendimi. Dy udhëheqës së lartë të kartelit meksikan të drogës si Naola u arrestuan nga agjentët amerikanë me 25 korik në Texas të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, njoftoi Departamenti Amerikan i Drejtësisë. Ismael Zambada Garcia, i njohur edhe si El Mayo, bashkëthemelues i kartelit më famkeq në botë, dhe Jokain Guzman Lopez, një prej katër djemve të El Chapos, u arrestuan El Paso, pasi bëri të ditur prokurori i përgjithshëm i SHB-s. Dy udhëheqës së lartë të kartelit meksikan të drogës Sinaloa u arrestuan nga agjentët amerikanë më 25 korrik në Texas të Shteteve të Bashkuara, njoftoi Departamenti Amerikan i Drejtësisë. Ismael Zambada Garcia, i njohur edhe si El Mayo, bashkëthemelues i kartelit më famkeq në botë, dhe Joaquin Guzman Lopez, një prej katër djemve të El Chapos, u arrestuan në El Paso, bëri të ditur prokurori përgjithshëm Mary Garland përmes një deklarate. Prokurori Garland e përshkroi kartelin e Sinaloa si një prej organizatave më të dhunshme dhe më të fuqishme në botë për trafikimin e drogës. Dyshja arrestuar përballen me disa akuza në SHBA për udhëheqjen e operacioneve kriminale të kartelit, përfshirë edhe rrjetet e tij për prodhimin dhe trafikimin e fentanilit vdekjeprurës. Arrestimet konsiderohen një tjetër goditje e madhe ndaj kartelit Sinaloa, bashkëthemeluesi të cilit El Chapo Guzman po shërben dënimin me burgim të përjetshëm në një burg të sigurisë lartë në SHBA. Drejtoresha e administratës amerikane kundër drogës, Anna Milgram, tha përmes një deklarate se arrestimi i Zambadas është një goditje në zemër të kartelit, që është përgjegjës për shumicën e drogës, përfshirë fentanilin dhe metamfetaminën, droga e cila po vret amerikanët. Ndërkaq, kapja edhe një prej djemve të El Chapos paraqet një goditje tjetër të madhe për kartelin e Sinaloas, shtoi Milgram. Detajet e arrestimeve zyrtarisht nuk janë bërë publike, por mediat amerikane, duke cituar burime të sigurisë, thanë se është zhvilluar një operacion dramatik dhe autoritetet kanë arritur që të joshin El Mayon të kaloj pa dashur kufirin e Meksikës dhe të hyjë në tokën amerikane. Fox News raportoi se Guzman Lopez e bindi i Zambadan të udhëtonte me një avion privat për në jug të Meksikës, por avioni fluturoi drejt veriut dhe ateroi në El Paso të Teksasit. Kur avioni ateroi në SHBA, Guzman u dorëzua
ndërsa El Mayo u arrestua sipas Fox News. Policia spanjolle tha sot se ka sekuestruar 4 ton kokainë të fshehur në thasë me orizë në Barcelonë, duke çmontuar një organizatë që vepronte në Spanjë, Paraguaj dhe Britaninë e Madhe. Trafikantët e përpunuan drogën në pluhur në Asunison të Paraguaj dhe më pas i vendosën në qese plastike, të cilat ishin fshehur brenda thasëve me orizë të qepur me drogë. Përpara se të dërgonin në Europë, thuhet në deklaratë, kontenierët mbërritën në portin e Barcelonës në fillim të këtij viti, por ngarkesa e kokainës u zbulua vetëm në Korik, në Toledo, kur kontrabandistët lëvizën kontenierët, deklaroi kështu policia. Ajo arrestoi 8 persona në Spanjë, ndërsa 2 persona u arrestuan në Paraguaj, thuhet në deklaratë. Ndalime me zgjera informacione, 80 vetori qlërimit të vendit ka bashkuar dëshamirës të veteranve në një aktivitet ku botua edhe një liber, a i reket të nëzjerë në dritë portretet të drejtuazve të luftës së dytë botërore në Shqipëri. 30 vjetorin e krijimit të organizatës së bashkuar të veteranëve të luftës antifashiste nacional shlirimtare, një takim është mbajtur në Tiranë. Ka në faqet e tij portrete të më shumë se 100 personalitete të shquar shqiptare, mes të cilëve do të veçoja ato të doktor Ymer Dyshnicës dhe generalëve madhor Rahman Parllaku e Dalindreu. Me këtë rast, u kujtua dhe u sol në vëmendje roli general Rahman Parllakut dhe kontributi i tij në tre kohë. Sot e përkujtojmë atë si sfidantin e tri kohrave, generalin legendar që bëri epokë. Ai doli fitimtar nga lufta antifashiste nacional shqiptare, doli gjallë nga burgu komunist, doli fitimtar për betejën e pavarësisë së Kosovës, dhe para 5 vitesh ishte generali më i vjetër, por me mendjen më të re që mbështeste antarësimin e Shqipërisë në BE. Aktiviteti u mbajt edhe në kuadër të 80 vjetorit të çlirimit. Rikthehet për të dytin vit radhazin në Bilisht festivali tipologjik kombëtar i lojrave popullore dhe riteve, një numër i madh të rinj që performojnë në shtrisia e festivalit që synon të kthehet në traditë për të promovuar kulturën në zonave të ndryshme të Shqipërisë. Edicioni i dytë i festivalit tipologji kombëtar të lojrave popullore dhe riteve rikthehet për të zhvilluar për të dytin vit në Bilisht. Këtë vit pjesëmarrja është e madhe edhe nga fëmijët apo të rinjtë që performojnë lojra popullore dhe rite, duke përfaqësuar zona të ndryshme të Shqipërisë. Gjirokastra, Elbasani, Ilesha dhe Berati u përfaqësuan natën e parë. Këtë vit kemi një numër të jashtëzakonshëm të rinjsh dhe fëmijësh, të cilët do të interpretojnë lojra popullore dhe rite, do të cilë secili nga grupet do të cilin atë mjaltin e gjithë zonës së tyre, për të krijuar në këtë mënyrë një mozaik shumë interesant të lojrave popullore shqiptare, të trevave të ndryshme, njëkohësisht dhe të pjesës të riteve të shqiptarëve në këto zona të ndryshme. Grupi i Devollit i uroi mirëseardhjen grupeve folklorike që do të paraqesin magjinë e artit burimor dhe traditës për dy netë me radhë. Rëndësia më e madhe është ne që të shpalosim ndër breza kulturën e mbartur. Dëshmojmë se jemi një popull i lashtë që nuk e harrojmë atë që na kanë trashëguar brez pas brezi. Devolli gjithmonë është mik pritës për këngët, për vallet. Ne kemi ditë që punojmë, kemi sjellë lojra të tredhës tonë. Lojrat të cilat janë të harmonizuara me të treja grup moshat. Vallet, këngët dhe lojrat e veçanta të vjetra shqiptare do të jenë pjesë e festivalit me 8 grupe pjesëmarrëse që do të garojnë. Fitore me aromë kualifikimi ishte ajo e arritur mbrëmjen